Aktualisht qenë të ndacak janë bërë një problem i madh për qytetarët e Shkodrës, sepse përveç pjesës që janë të dashur edhe janë të afrushum, ka një pjesë të ty, një pjesë të tyre të cilat nga streset të ndryshme, nga stresi i dhunës, nga qytetarët, nga stresi i nxehtit, nga sa ujt dhe ushimit, shpesh herë shfaqin shenja agresiviteti. Këto janë problematika që janë parë dhe janë shpesh janë denoncuar nga qytetarët. Për këtë arsye, bashkia ka marrë nisëm për grumbullimin e një pjesë të madhe të tyre në dy stresat aktuale të bashkisë dhe me shpresë edhe në një stres të tretë e cila do të ndërtohet me që do jetë një stres përfundimtar do të ndërtohet me kalimin e kohës sa të plotësohen procedurat e nevojshme për ndërtimin e saj. Aktualisht kemi filluar me kapjen skuadra bashkisë, ka filluar me kapjen e qendëve ndacak. Dilet herët në mëngjes ose në orarët ndryshme gjatë ditës, bëhet kapja e tyre, sterilizimi, kontrolli mjekësor i tyre, matrikullimi, vaksinimi i tyre dhe çuarja në stres, në cilën kanë kushtet dhe shërbimin e nevojshëm për trajtimin e tyre. Shumë shpejt kemi planet tona janë që shumë shpejt të vihet re në rrugët e qytetit një paksim i qenve, mundësisht heqja totale e tyre nga rrugët e qytetit, që qytetarët pashtu edhe turistët të lëvizin më të sigurt në rrugët e qytetit, mos të ketë problematika si që në shfaqur deri tani.